Të premte në gjykatën themelore në Prizren u mbajt shqyrtimi gjyqësor ndaj deputetes Duda Balje, pasi janë vërejtur mospërputhje ndërmjet të ardhurave që ka deklaruar dhe atyre që ka marrë si deputete e kuvendit të Kosovës. Prokuroria e shtetit Sahide Sefa tha se akuzuara Duda Balje nuk ka paraqitur të dhënat e sakta në formularin e Agjencisë kundër korrupsion për deklarimin e pasurisë për zyrtarët shtetror. E njëta pra qëtë vetëm rrugën bazë, si deputete në shumë prej 17.856 euro, ndërsa në bazë të dhënave të kuvendit të Kosovës, është konstatuar se të hyrat vjetuar nga kuvendit të Kosovës si deputete janë 24.327.9 euro neto kjo, që do të thotë se diferenca në deklarimet të pasurisë është dikon 6.471.9 euro, e cila është këtë diferencë e merë në cilësin e deputetës. Me këto veprime, ka kryer veprën penale, mos raportimi ose raportimi rënd i pasuris, i të ordurave, i dhuratave, i dobis pasurore, ose i detyrime financiare. Pas konsultimit me avokatin mbrojtës e akuzuara Duda Balje, nuk pranoj fajsin për veprën penale, me të cilën e ngarkon prokuroria e shtetit. Në fjallën hyrse, prokuroria Sefa tha se me dëgjimin e dëshmitarit nga Agjencia kundër korrupsion, Gani Nikqi, do të vërtetohet se Duda Balje ka kryer veprën penale për të cilën akuzohet. Ndërsa avokati Duda Baljes, Rushdi Berisha, në fjallën hyrse, tha se në rastin konkret nuk ka ekzistuar elementi dashjes dhe se kjo vepër është bërë nga mosdia. Po, të ardhurat i ka realizuar, si deputete e kuvendit të Republikës Kosovës në përmjet të gjirologarisë. Që në nënkuptat se ato kanë qenë botërisht të njohura për çdo kënd që ka qenë i interesuar. Pikë mos paraqitja e një pjese nga veprimtaria në komisione është dhënë nga mosdia. Konsiderojmë se në bazë të provave të propozuara do të vërtetohet pafajësia e klientit. Faleminderit. Të premtin dëshminë dha edhe dëshmitari nga AKK Gani Nikqi. Në dëshminë e tij ai tha se agjencia pas kontrollit të plotë të formularit të deklarimit të pasurisë së Duda Baljes ka gjetur të dhëna jo të sakta dhe se diferenca ndërmjet deklarimit të asaj që është gjetur është 6.471.19 euro. Ndërsa dëshmitarët e mbrojtjes Enis Kervan dhe Rasim Demiri deklaruan se kishin qenë së bashku me deputetin Duda Balje në ditën e plotësimit të formularve. Ish deputeti nga komuniteti turk Enis Kervan tha se kanë pasur diferenca në pagë nga muaj në muaj, varësisht nga pjesëmarrja në komisione dhe se në këtë drejtim thanë se kanë pasur probleme edhe në marrjen e informatave nga sekretaria e kuvendit. Ndërsa dëshmitari Rasim Demiri nga komuniteti bosnjak, që aktualisht mban pozitën e ministrit pa portofol, tha se edhe sot dhe çdo herë tjetër do të deklaroj se ka qenë një gabim i pastër i rastit të deputetes Duda Balje. Seanca e radhës ku do të bëhet administrimi i provave dhe do të jepet fjala përfundimtare e palëve, do të mbahet me 24 prill 2015.